Po shka një darë dhe vogel, bila këmë rej darë të madhe ma e ndore. Ha? Ja po mi e hi. Se, binak, unë i këto të pa hjesh me t'i ha vet. Pa të hjesh me t'i shes. Ja. Jo se kam me ty, me ki dadjen se ti si pas kit mira. Sa janë dorë dat? Ka pas dhejt, ndash i gjys e fra. A janë të ambla? Po shesher si ti. A ma ban një kilogram? Po shesh. Në që të mat me hazër dadi kam qëtu. Oh, ka i kil. Qorna, faleminderit shumë. Janë shme të shmash. Ma shala i kohë. A, pus. Pasha zotën ty në ka shritër ma shumë. Aha, se ki ma tje, është pa ma të buke. A, ma tom le besa, e. Po se pata për femen, binek për shkaj ka flet. Po për dardha. Po ku do mi ka suti femnët e sotit me dardha këmija. Au. Ka pas dhe të sen, ndash një gjësë e vërë t'ile. Dat? Të t'i hazë, të konë femen. A një lo, dat? Ja, pak. Dat, a bom brevesh një dorë, të me të pagu i fa një kilë vish të alogi fytin. E i ljumë bom, fra për trupë, për shkene ka flet dat. Për shpa të pagu me dat. Se dat? Që dat ati? Pa pare hishka ja, po? Që dat ma mirë, vala. O, ku ja dat të një? Ma, ku e ka shë datë si këta kam prej zlak, ma lajk shtu e që, edhe më shkëm e blokës. A po, a? Ha, po të falë të kohë. A po, falim të kohë. U, femna me më tash të herë a parë, një mërë jam që parë. A po të qënë do? A po, vallahi. Falim të kohë, dojtë. U, da, ditë mirë, ka dalë e datë që që pithë e qafën e i ka, e metë në shpesh, të merë kërkush. A du, dhe e marë. Binak. Ah, ah, pus, opa. Ah, binak. Ah, o plaka un. Ah. Ah. Ja, ja, fort, ja, ti e fort. Aj, ha kore, ti haljabesa. Ja, la hili, binak. Pa ka ma t'jesh me ma t'buke, ma t'mire, ma t'fort, se femnen. Aha, ki bjerë ti. Masi qit, masi t'pas pësjau. Se vallaj dhe ma shqit jela zgina, e? Ja, ja, di, pa shysh, ja, pa, pa, pa bura s'ka jet, shka e ka flet. Allah i lebina ka di me m'kallzu e ti mundi shka, epse mytën burat me zveti. Allah i pus, ma shqit me zveti vritën vi shërri femna u. U shërri femna, për shako faj femna bina këtu? Ja, femna s'ka faj hesh, pus, për fati ka zoti kofrin falti, që i ka falë tjeshme, e t'i buke, e t'i mire, e t'i buta. Tala mashtit për daldisen, ka e t'ma styne, për boj njërësh në tohe. A dhe që du vje dhe të vrasja. Vuh, qyqe, po pëse marrë dhe të vrasja. Ja valaj kush gjithë që m'ka t'marrë vesh. E dhe shtë anglatizim t'y mire, nga kam. Pa e ta shpush, ti jeshme. E bukër, e bardh, e trash, e madhe, e but. Ta që shqim në të laj qështu, mu në kësej da marrë tak, bo në marrë në ty, vetë që unë ta thëmë në i fjallë. Tak, ta shku pëta di unë e ty rejbe të tuja, ku ti di ti që është rrëz në hësh, e të kësen të pavë atje, me kitë rrugë shkën Derek të tajua të herha, filoni që shushtu ma boni binaki, të i thët më bre, e ka paltin, e shtë në shok, tak! E të mdel mu pasat, pëse ma i ki thonë grus të më kështu, ta bofra, ta rotlofra, ra paltin, pam, pam, pam,
M'palo, a pe mervesh tash. Nga binar. Pas dhe par zotën më se mund në zemrën, as më se bë nervës për qitë e këtë shka kije. Kalzë mu në sytë të rështë thuma, binak se vallaj pashat lumin zotë. Njerit lënë se ka zë e letë a hirit. Ja, binak së më gjekë ti mu mija. Po ka i bëj gjoa që du mi ka zë unë të a hirit. Ja zotë më se bë. Ja vre për se më lasë i gru e shfaj e ka me nënë ti. Ani lumbosa veç fjallë më se bë.